Keni besim ke Dumani? Vajzdoj besoj, po. besoj, që po. Ose më sakë... Do të arri në nivellet e larta, sepse deri tani këta zyrtarët, që ju thatë nuk vjedhen asë për vete, po përfundojnë para për drejtsis. Zyrtarët e nivellit të tretë, të katërt. Po, ajo është një... E para kemi dy ministrë në Burg. Kemi deputetë në Burg, qëra që nuk ka pas ndodhë mërë parë. Uh, unë nuk e kam mungur përfundimisht besimin aty. Absolutisht jam, ashtu si ju, jam shumë i, i shgënyër për kohën e gjatë që ka kaluar, sepse drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Uh, por si që thashtë dhe pak më sipër, nuk mi afton vetëm drejtsia, nuk bëhet kjo punët e me policë. Kjo kërkon angazhim politik, kjo kërkon që këta njërës mos votojnë më. Qa kemi parë në është që drejtsia vepron shumë shpet me ish ministra, apo me ish deputet, sepse janë më të dobet, pra nuk e kanë mbrojtën politike. Këtu është përgjësia jonë pasaj. Pra uh, është përgjësia jonë që mos të votojnë më. është përgjësia jonë që ti, ti zhveshim nga pushteti publik, që ata të më të dobët për balë drecis. këtu dhëtë punuar parelisht në dy fronte. Drecia ka pjesën e vetë, unë jam optimist në atë drejtim, po nga në tjetër, qytetari ka pjesën e vetë. Që sepse në qëfëse ti vazhdo në votosh për një një që të vjetë për 32 vite, a i nuk, nuk të të për i publik, a i nuk ka asë një arsyet mos vazhdo të vjetë. Qëfëse të vazhdo të votosh për një i që qartës i abuzon me pushtetin publik, a nuk ka asë një të reflektoj dhe të ndryshoj. Këshu që Këtu pasaj është përgjësia jonë për të mos të i votuar. Më dhe unë besoj që edhe në këtë pikë ka zhvillime dhe qartazi uh, nuk shoh që këta të kenë një perspektiv politike.